Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Ju a kanë fshehur prej kohësh, kjo është receta mi vjeqare që shëron mbi 50 së mundje. Me këtë qaj magjik, ju mund të shion një shumë përfitime shëndecore. Në fakt, mund të jeta që fuqishme, sa të ndihmoj në trajtimin e qmendurist dhe madje dhe të kancerit dhe shumë së mundjeve të tjera. Këto të dhëna janë gjetur në shumë studime. Qaj e ka prejardhjen nga India, për bërësi që do t'ju duen janë një e dy taj lugës të gjellës gjengjefil, një e dy taj lugës të gjellës kanel, një e gjashtaj lugës të gjellës shafran të indisë, një e dyta e filgjani të qaj qumërst dhe pak mjalt. Përgatitja Përzdini të gjithë për bërsi së bashku dhe shtoni një të dytën e një litri uj të vluar. Qumështin zë gjithashtu duhet i hidhet në fund. Me një her pas përgatitjes duhet ta konsumoni pjen të tërën për një her. Qaj gjengje filit, i konqëm dhe me veti kuruese. Gjengjefili është një nga erëzat më të përdorura në botë. Ka një shie të pazakond, por të gjithë po e dalojnë me një herë. Gjengjefili ka veqëri të mrekulueshme mjekësuese, që është edhe arstueja sepse duhet ta konsumojmë atë që ditë dhe nuk ka mënyrë në më të mirë për këtë, se sa përgatitja e një qaj të shishëm. Qaj i gjengjefilit përdoret për lehtësimin e një thërës të mundjesh, ndërsa për bërës të tjerë si mjalti. Limoni ose të portokali mund të përmirësojnë shien e qajt, por edhe shëru e shmërin e ti. Lehtëson të përzirat, një nga përparsit më të njohura të qajt të gjengjefilit, është lehtësimi e simptomave të të përzirave. Një fil gjanë qaj para se të të udhëtoni, mund t'i parendaloj të përzdira dhe të vjellat. Qaj i gjengje filit është ishkëllqyre edhe për përgrat shtazëna që vujen nga të përzdirat e mëngjesit. Pini pa ofriksuar një fil gjanë qaj të gjengje filit, sa po t'i ndjeni shenjat e para të vjelljes. Lehtë të sonë dhimbjet menstruale. Qaj nga gjengjefili me sheqer në mjekësin tradicionale kineze përdoret për lehtësimin e dhimbjeve menstruale. Gratë të cilat vuajnë nga dhimbje të rënda menstruale mund të përdorin kompresat të ngrohta me qaj gjengjefili. Zhyt një peshqiri në një qaj të nëzet dhe vendosën një atë në barkë, së shpeti do të avini re se si muskuj të relaksohen, dhe dhimbja zëvogëllohet. Për qarkullimin, vitamina dhe mineralet dhe aminoacidet në gjengjefil për qarkullimin e gjaku dhe zëvogëllojnë reziku e sëmundjeve të zemrës dhe të sistemit imunitarë. Gjengje fili parandalon grumbullimin e shtresave në arterje dhe redukton djeshëm rezikun e sulmit në zemër dhe infarktin. Lehtëson migrenën Gjengefili është shumë efektiv në lehtësimin e dhimbje dhe nga migrena. Një fil gjanë qaj me gjengefili redukton ndjeshëm inflamacionin kronik në trup, i cili është faktori kryesor për shfaqen e migrenës. Lehtëson simptomat e artritit Gjengjefili ka një efekt anti-inflamator, ndërsa kompresat e ngrohta të qaj të gjengjefilit lehtësojnë dhimbjet në nyje të shkaktuar nga artriti. Për shpejton, tretin e ushimit, qaj nga gjengjefili përshpejton në mënyr të konsiderueshme punën e sistemi të tretjes dhe për absorbimin e ushimit. A i gjithashtu redukton fryërjen e shkaktuar nga të ngrënit shpejt dhe nga ngrënja e tepërt. Qaj gjengjefilit redukton dhe regulon oreksin. Zvogëlon nivelin e stresit. Qaj gjengjefilit ka një efekt që të sues në trup dhe mëndje. A i mund të reduktoj nivellet e stresit dhe të lehtësoj shtypjen vetëm një filxhan çaj mund të përmirësoj ndjeshëm. Gjendjen shpirtërore. Lë një ndjenjë freskie dhe qetësie për një kohë të gjatë. Kur jeni në në stres, mos ju këtheni formave të pashëndechme të relaksimit, por pini një fil gjanë qaj me gjenë i cili është dëshmuar të reduktoj nivelin e kortizolit në trup. Rrit fertilitetin Gjengefili në mjekësin e lasht kineze përdorej si një afrodizjak, gjithashtu besohet se a i rrit fertilitetin mashkullor. Specialistët të rekomandojnë përdorimin e gjengefili qdo ditë, veçanërisht në formën e qaj të nëzet për shkak të përfitimeve të shumta që ka për shëndetin. Mund të jumbrojnë nga sëmundjit e zemrës, Gjengjefili njët për aftësit e ti për të parandaluar së mundjet e zemrës. Disa përfitime nga zemra përfshin, një ullet të kolesterolit të keq, rritjet të kolesterolit të mirë dhe ullet të presionit të gjakut, mund t'ju ndihmoj të kontroloni peshën t'uaj. Ndjenja e dëshirës për të ngrën gjithë 5 sekonda mund të jetë një nga rësuet, pse nuk mund të kontrolloni peshën tuaj. Pirja e qaj të gjengjefilit mund t'ju ndihmoj. Studimet kanë në zbuluar se gjengjefili mund të ullurin, si edhe marin e ushqimi duke ju bërë të ndiheni më të ngopur. Mund të ndihmoj në kontrolimin e sheqerit në gjak. Disa studime ka në zbuluar, se është e mundur të zvogëlohen ndërlikimet e diabetit të tipit 2. Dhe vetëm 12 javë të konsumit ditor të gjengjefilit, por në gjithë rast është më mirë që të konsultoheni me mje kontuaj. Mund të lehtësoj dhimbje në gju, nëse hanjë ose pini gjengjefil për 6 muaj, dhimbje do të reduktohen djeshëm për ata që kanë artrit në gju mund të parendaloj kancerin. Ka provat të forta të cilat provojnë se gjengjefili ka fuqin për të parendaluar disa loje të kancerave, të tila si kanceri i stomakut, pankreasit dhe të mëlqis. Mund të rrisë sistemin tua imunitar, nëse konsumoni gjengjefil qdo ditë brënda disa ditëve, Do të përjetoni për mirësimin e sistemit imunitar duke ullur kështu infekcionet dhe sëmundjet. Masaj me gjengefil Qaj me gjengefil plur mund të përdoret edhe në kompresa ose për masaj të muskujve, kyqeve apo stomakut. Kjo është një mënyrë shumë e mirë për të zbutur rëdhimbjet. Gjengefil me mjaltë Përzdjeni 2 luk gjele me gjenge fil pluhur në një fil gjanë qaj me mjalt dhe mbajni në frigorifer. Kjo përzdjerje rekomandohet ta konsumoni jo vetëm në qaj, sa her që jeni të sëmur, por edhe për të dhonë shie gatimeve tuaja. Tonik me gjenge Në një tëngjere, të nxere, zjeni tre gota me uj me 250 gram gjenge fil pluhur. Pastit të këtë marrë valë, lëre një lëngun të ftohet për 30 dhe në 25 minuta. Pastit të e të ftohur, kulloje një lëngun dhe shtoni 200 gr. mjaltë, shtoni lëngun e një gjus më limoni dhe mbyllë një kapaku në kabanosit. Më pas këtë të tërnik mund të apërzjeni me uj mineral ose të gazduar dhe akull dhe të konsumoni regullisht. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu, të bë një like në video tona nëse i ke dëgjuar dhe pëlqyre ato. Falimin deri që e patë video në tonë. Shpërndarë një këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.